Të ndëruar shikues, u rikthyem në studio me pjesën me të ftuarit e ditës për sot. E në fakt, sot do të flasim për klubin e karates Fati këtu në Tetovë dhe kësaj radhe kemi mundësinë që të kemi tre nxënës të këtij klubi për të diskutuar pak më shumë mbi aktivitetet, sukseset edhe të arriturat e këtyre nxënësve pikërisht në klubin e karates Fati. Në studion ton sot janë nxënësit Aldini dhe Aldina, si dhe Amra. Përshëndetje, mirë se na erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se ju gjetëm, kemi nderin që jemi sot këtu me ju. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit edhe juve. Atëherë fillimisht fillojmë me juve Aldina, mund të na prezantoheni pak? Jam Aldina Abazi, mësoj në shkollën fillore. Jo, në shkollën e mesme. Në shkollën e mesme, në medicinë, në mjekësi, dhe tash jam viti i parë. Je në vitin e parë, tani ke filluar studimet për mjekësi. Po. Dhe njëkohësisht paralelisht je edhe në klubin e karates Fati. Dhe me thënë Aldina, kemi nga shkolla e mesme e mjekësisë. Ambra, mund ta bësh një prezantim? Po. Quhem Amra Bafqari, vin nga Reqica e Vogël, mësoj në shkollën Naim Frashëri. Po. Dhe jam klasa 6. Klasa 6, dhe me thënë Amra, ne kemi nga shkolla Naim Frashëri. Kurse Aldini? Unë jam Aldina Bazi dhe mësoj në shkollën fillore Istikbal, jam klasa e 9. Vin nga fshati Rasadisht. Po. Dhe me thënë Aldini, ne kemi nga shkolla fillore Istikbal, realisht vetëm Maldina është në shkollë të mesme, ju të dy jeni në shkollë fillore, por bashkërisht ju ushtroni tek klubi i karates Fati në Tetovë. Përveç prezantimit të cilin e bëm në lidhje me shkollimin tuaj, për ta parë pak më qartë se për çfarë nxënësish bëhet fjalë, të flasim pak edhe për sukseset e juaja. Aldina, mund na folish pak për sukseset që ke arritur deri më tani? Po, sukseset deri më tani kam pasur shumë, do me thanë kemë marrë pjesë edhe në për turnire të ndryshme që ka pasur mjaft sukses. Ndër ato janë edhe kampionati shtetëror, ku tash të shtunën arrita ta marrë vendin e tretë. Po, po, realisht të shtunën u mbajt edhe edicioni 9 i turneut ndërkombëtar të Tetova Open 2022, kështu që ke pasur mundësi që po, në Tetova Open arrita të marrë në kadet minus 54 vendin e 2 dhe juniore minus 48 vendin e 3. E përket Aldinës, Aldina është medaliste, ka marrë pjesë në shumë turnire në Maqedoni dhe jashtë vendit dhe ka ushtron tani më që 7 vite konkretisht në klubin Fati. Do të thënë që 7 vite që je pjesë e këtij klubi. Po motiv, do të thënë kryesor është babi që gjithmonë ka përkrahur edhe mendimi ishte i babit, ku si fillim mori pjesë vllau dhe kur e pash pse mos filloj edhe unë. Po, sigurisht. Dhe insistova. Po, do flasim pastaj sigurisht edhe për atë se pse përzgjodhët pikërisht karaten si sport, por Amra, do na flasish pak për sukseset e tua? Po. Kam marrë sukses të madh në Shqipëri, mora vendin e parë dhe atje. Isha me kategori minus 40 dhe këtu në Tetova Open. Pa. Mora dy vendet të para me kategori minus 36 dhe minus 40. Po, do të thënë përse përket Amrës, është gjithashtu kampione në turneun Tetova Open dhe Shkëndija Open, apo? Gjithashtu ke qenë edhe aty pjesëmarrëse dhe kampione edhe në gara të ndryshme që ke marrë pjesë në Maqedoninë dhe jashtë vendit, në Shqipëri për shembull dhe në Kosovë, edhe në pjesëmarrëse edhe në kampionatin ballkanik, okay. Po Amra. Kurse Aldini pak për sukseset e veta të na flase? Po, unë kam marrë sukses në kampionatin shtetëror ballkanik dhe në Tetova Open 2022 që është bë. Në kampionatin shtetëror arrita të bëj 3 lufta dhe mora vendin e 3. Dhe pastaj në ballkanik shkova, i bëra 5 lufta dhe arrita të marrë vendin e 5. Po, do me thënë gjithashtu medalist, kampion në Tetova Open edhe po, në kësisht pjesëmarrës në kampionatin balkanika, po? Po, në Tetova Open e mora vendin e parë dhe vendin e tretë në kategorinë minus 52 dhe minus 57 kadet. Në edicionin e fundit, apo Tetova Open 2022? Po, 2022, po. Përveç kësaj pjese, të ndalemi pak në të gjitha këto sukseset që ju përmendët, për juve personalisht, cili është suksesi më i rëndësishëm, për shembull Aldina? Cilin e sheti si sukses më të rëndësishëm? Po, si suksese më të rëndësishme janë këto kampionate shtetërore që më të tje shkojmë edhe në Ballkanike kështu me radhë. Po, për shembull, cili sukses për ty është më i madh? Një sukses brenda vendit tonë apo jashtë vendit?
brenda vendit. Ben, sepse këtu duhet vlerësohesh më tepër, apo? Sigurisht sepse këtu do të japish sigurisht kontributin edhe në të ardhmen kur të jesh edhe më madh. Prandaj ka më tepër rëndësi. Prandaj ka më tepër edhe sukses edhe sezonash. Aldin, për ty cili është suksesi më i rëndësishëm? Suksesi më i rëndësishëm është në kampionatin ballkanik dhe në shtetëror, në kampionatin shtetëror. Aha. Kurse për ambrën, cili është ambra suksesi më i madh? Në kampionatin shtetëror, por e shaktën, në Shkup. Mora vendin e tretë. Dhe këtu në Tetova Open përsëri. Ti Amra, nga u motivove që të merresh me këtë sport? Me këtë sport të karates, si fëmi, kisha qef sportet luftarake, dhe me prindër të mi vendosa që të hy në karatën fati. Edhe aje e knaqur deri më tani? Po. Kurse, Aldina, mund të flasësh pak ti në lidhje me motivimin? Pse zgjodhe pikrisht këtë sport? Pse këtë klub? Zgjodha këtë sport sepse ka është luftarak dhe nuk ka shumë lëndime. Dhe më pëlqeu më shumë nga të tjerë. Po. Kurse Aldina vetëm se na foli pak më herët, po megjithatë pse zgjodhe ti Aldina? Cila ishte arsyeja? U motivove vetëm nga vllau apo? U motivova nga vllau, gjithashtu edhe më pëlqejnë sportet luftarake. Dhe pse mos e bëj edhe unë? Dhe vendose në klubin Fati që të ushtrosh, apo? Po, një ndër klubet më të mira. Do me thënë dhe ndjehesh mirë aty. Cilët janë ato të mira që ty personalisht për shembull apo ato benefite ose ato përparësi që ti jep, jo vetëm sporti i karates, por edhe pjesëmarrja në këtë klub? Po, njëherë ndihem e sigurt edhe shumë në këtë sport, do me thënë edhe arritjet që i ka sporti, dhe kontributin që e ka dhënë profesori Arlin Tuseini, do me thonë trejneri janë, për këto... Për këto arsye. Po. Ti jam rasin ndjehesh në këtë klub? Në këtë klub unë ndihem shumë krenare, sepse trejneri janë Arlindi, në ushtonë shumë mirë dhe në japë vullnet që të vazhdojmë këtë sport, dhe shokët dhe shoqet e mija janë më respektojnë shumë, si dhe treneri jam Aldini. Të flasim pak edhe për Aldinin? Po. Si ndjehesh ti Aldin në këtë klub? Sa je i kënaqur për ushtrimeve? Jam shumë i kënaqur, bëjnë ushtrime të ndryshme, pak ka lodhje, por është shumë mirë. A është e vështirë, për shembull, paralelisht edhe mësimet e shkollës, edhe ushtrimet në klub ti çoni paralel? Është pak vështirë, po ja dalim, kena me orë. Po, menaxhoj. Po. Amra, për ty sa është problem se ti je pak edhe më e vogël? Si ja dalish edhe me mësimet e shkollës edhe me ushtrimet? Po kemi edhe angazhime tjera, po ja dal. Sepse vullneti që e përmende më herët, ke vullnet për t'i bërë që të gjitha, po? Po. Aldina, a është e vështirë për ty? Jo, edhe aq shumë sepse duhet ta kesh edhe një orar të caktuar kur merresh me sport, kur merresh me mësimin. Domethënë është edhe pak lodhje, po jo rastisht mund të bëhesh kampion. Po, sigurisht, prandaj edhe ajo lodhja shpërblehet, besoj kur merrni titullin edhe si kampion. Si zhvillohet një orë në klubin tuaj? Apo cilat janë aktivitetet që ju i bëni për shembull brenda ditës? Do të thënë një orë merremi me zhvillime të ndryshme, vrapim, domethënë edhe ushtrime të ndryshme të cilat ne i bëjmë edhe ngara, lufta të lira, këto. Po, Ali, mund të më flasish pak ti se si zhvillohet një orë në këtë klub? Po, në fillim nisin si nxemje, vrapime, i bëjmë zgjatjet, gjëra dhe fillojmë ushtrimet, kështu lufta të lira, gjëra. Po. Kurse në përgjithësi, cilët janë le të themi ato vështirësitë tani jo me mësimin, po vështirësitë që ju i hasni për shembull gjatë këtij sporti, gjatë ushtrimit të këtij sporti? Varet, dikush ka më shumë vështirësi tek dora, por vështirësi unë kam pak më shumë me ka. Te punimet me ka. Amra, për ty ku është më problem? Kur dal me për shembull me të mëdhenjt. Dhe luftoj, po, me shok. Ma problem, po. Aldina? Po, tash vështërsi ka gjithmonë diku, po, për këto është treningu që ne çdo ditë, do me thonë kemi trening që dhe i përforcojmë ato ushtrimet që ka duhet, që mos kemi vështërsi. Për shembull, Amra, me ka, për shembull me Aldinin, a do e kishe shumë vështirë që të ndeshesh? Në një duel. Po, pak, shumë pak.
se nuk sillen shumë, po është pak më I madh edhe më I shpejt. Pastaj s'mund ta, a di, s'mund. Arish. Po. Prandaj është pak më vështirë. Kurse për ty Aldina, nuk është më problem. Ti je në duel. Po në varet se... Apo të tjerët e kanë probleme ty. Do shta edhe ashtu? Po, në varet edhe mosha, se për shembull me matë mdhej, okej, okay, si tha Amra, janë edhe matë shpejt, po duhet kemi edhe ne disa taktikat, I them që duhet ja dalim dhe t'i shpotojmë ndoshta gotitjeve ose... Po. Të flasim pak edhe për edicionin e 9 që e përmenda pak më herët të turneut të Tova Open 2022. Beshoj Aldina, pika shkurta mund të na përmbledh se si u zhvillua ky turne. Sukseset e juaja në këtë turne. Po tash ka 2 vite që ky turne nuk mbahet dhe këtë vit u mbajt. Siç shifet kemi edhe disa suksese, domethënë që morëm edhe pjesë në 2 kategori, unë Amra dhe Aldini. Kemi arritur shumë sukses, do me thënë, në turneon. Jeni të knaqur. Dhe fillim sukseset e mund. Po, do me thënë, gjatë pandemis, si keni kaluar gjatë pandemis me ushtrimet, a e keni realizua, po jo? Po. I keni realizu, por sigurisht me kushte pak ma? Pak ma. Më tranda, ka qenë pak ma vështirë, dhe për juve ka qenë një sfitë edhe ushtrimet. Po, po edhe në shpi, nuk do me thënë se ishte pandemi dhe do t'i ndalojmë ushtrimet, edhe në shpi, gjithashtu në Maldinin. Ushtrojnë. Ushtrojnë. Po, kur jeni vlaj e motër, jetoni një bashkësi familjare, keni pat më tepër më të letë. Po. Tani a i ushtroni edhe në shpi, apo vetëm pandemi ka qenë ashtu? Do një herë. Do një herë po, se edhe kemi të angazhum pak më tepër, edhe kemi gjdo ditë trening, po jashtë kësaj do një herë edhe në shpi ushtre. Po. Sa keni mbështetje nga familja? Ke folur edhe në misionin e fundit, Aldina, kur ke qenë pak a shumë, apo nga prinderit për të marrë me këtë sport? Kom bështetje shumë të madhe nga babi, nga mami, gjithashtu edhe kom bështetje nga rethi, shoqeria, dhe me thonë edhe si sponsor të themi, Veli Abdiu, dhe me thonë. Keni këtë një bështetje të tilë. Kurse përse I përket Aldinit, besoj që është e njëta përkraje familjare, sepse e një vlajë motër. Ma e njëtja përkraje është, dhe kam përkraje nga rethi, shokët. Familja. Po, familja të cilët I përshëndes. Amra, ty, sa të përkrahin prinderit? Po, edhe prinderit më përkrahin plat. Dhe shokët, shokët më përkrahin, për shembull në shkollë, ose familje e gjëre më përkrahin që. A pritni që në të ardhme, për shembull Aldin, të vazhdosh me këtë lloj sporti dhe ta prezantoni shtetin tonë, për shembull në vende të tjera? Po, preste dhe shumë më shumë sukses. Dhe do të vazhdosh në këtë sport? Po, do të vazhdoj deri në fund. Nuk do të ndalesh, a? Kë ke, dhe temi, karatist më të preferuar? Berat Jakupi, I cili është, ka arrit shumë në këtë sport. Po, për cilët arsye, sepse ka suksese më tepër, apo? Po, ka shumë suksese. Dhe ti e ke marrë si model, si shembull, për të bërë. Unë uroj që në të ardhme t'ja kalosh me suksese edhe Berat Jakupit, po edhe të arrish të krijosh edhe atë personalitetin të antë edhe në këtë sport ku do të na prezentosh, jashtë a vendit, sigurisht edhe do të kesh shumë suksese. Amra, do të vazhdosh me këtë sport në të ardhme? Po, dhe da vërtoj këtë sport dhe ishte të pojnë kampione balkanike, evropiane, përpse ju edhe botërore mund. Është ëndra jote që ta rish deri atje, po? Karatistin e preferuar, kë e ke? Karatist I preferuar është Dritan Halimi dhe Duan Osmani, kam atë aty. Të dy, do më thënë dy. Po, si janë kampiona, pas të e kam. Dhe dëshiron të bëhesh edhe ti si ato, dhe ne urojmë që t'ua kalosh edhe ti atyre me suksese kur të rritesh, kurse Aldina, do vazhdojsh në këtë të drejtim në të ardhme, apo nuk e dish? Mendoj se do vazhdoj dhe pse jo mos vazhdoj ku tash kam bërë që 7 vite ma, dhe mendoj se dhe vazhdoj dhe jam krenare me vetën, sidomos edhe me këtë sport që jam jep edhe më shumë vetëbesim, e shumë të tjera, si sportist është, do me thonë nga qefi im që ka e preferoj une, është Duan Osmani, dua t'i arrij njerë qëllimet e ti, dhe më të tje do mundohemi dhe
sigurisht që do shkojmë më lart. Padyshim, shpresojmë edhe ne të njëjtën. Porosia për moshatarët e tu, Aldin, çfarë do kishe porositur? I dua të porosis që ta kenë një sport vetin si kush, dhe të ushtrojnë dhe për shëndet. Po, i bën mirë edhe shëndeti sporti, apo jo? Po. Sidomos edhe pjesës psiqike, ndoshta është pak antistres, apo? Po, pak është antistres. Amra, porosia jote për moshatarët e tu? Për moshatarët e mi, unë ju them që të merrem me një sport çfarë duan, se është për shëndetin e atyre. Po, këtë shumë porosi me vend, Aldina? Porosia ime është që çdo moshatar ose më i rritur ose qoftë edhe më i vogël të merret me një sport, do më thonë çfarë do lloj sporti të jetë, por duhet të ketë edhe kujdes në ato se çfarë han ose çfarë pin. Do më thonë kjo është më rëndësishme se të gjitha këto, por edhe do më thonë sporti bën pjesë në shëndetin tonë. Po, do më thonë, duhet të keni një disiplin, a keni ju një disiplin të veçanë, se qfar, me qëfar ushtjeni dhe qëfar lëngjesh më të përpini, a mund të ushtjeni, si të doani, për shumë, para ushtrimeve ose para garave? Jo. Nuk mundet, a? Mundemi të ushtjemi si, qka duam ne, për shumë, të konsumim para treningit, sepse në bon dëm neve dhe nuk mund të t'i bëjmë ushtrimet si që duhet. Ashtu, dhe më thënë, një shkakton probleme. Kretë për në fund në ilam që ti prezentojme edhe këto medaljet dhe certifikatat të cilat ju i keni marë. Atër mund të fillojmë prej të juve, Aldin, cila ishte medalja jute? Po? Tani... Po, mund të prezentojme ose Aldina mund të filloje fillimisht ose si të dhoni? Kjo është në Tetova Open, e vendit të tretë. Po? Dhe për momentin atë vendit parë nuk është. E kom shpe. Nuk e ke marrë me vete, okej. Amra? Unë të Tetova Open 2021, kam marrë dy kupa të arta dhe kam marrë dy medalje dhe dy... Po, mund t'i... Po, të rëgëm edhe për para kamerës edhe shumë sukseset të tjera të uroj Amra që t'kesh në të ardhmen. Sigurisht këto janë një motiv shumë më i madh për ty, këto çmime të cilët i ke marrë, që në të ardhmen të vazhdojsh të punosh më shumë në këtë drejtim. Po, a je kënaqur me këto sukseset të drejtanishme, Amra? Po, mund të arish edhe më. Edhe mund të arish edhe më shumë, sigurisht në mos, do arish edhe më shumë. Po, Aldina? Ndërsa une, gjithashtu edhe unë i kom diplomat edhe medaljet në Tetova Open të vendit 2 edhe të vendit 3. Ja ku është edhe medalja e vendit 2. Po, shumë mirë. Gjithashtu edhe kom edhe diplomën dhe medaljen ku arrita ta marrë vendin e parë në Shkëndija Open. Edhe këto, do me thanë, janë faktikisht një motiv për të vazhduar më shumë? Po, një motiv shumë i madhë. Që të vazhduar të keshë sukses edhe më të mëdha, besoja, po jo? Një motiv i madhë dhe jom krenare, do me thanë që arri ta kem këtë sukses dhe të vazhdoj më tutje. Po. Këtu kështë i dashur të përshëndetni, apo falenderoni për në fund? Përshëndesim familjen, përshëndes profin tonë Arnin Huseini, dhe përshëndesim gjithashtu sponsorin... Që u apërkran aktivitetet. Okej. Mund, Amra, të përshëndesish këtë duash? E përshëndes familjen time, që me ka nejtë gati për të këta punë, dhe trenerin tim Arlindin, po edhe driton Halimi dhe duan Osmani, se da tona ka mështë rëndë njëherë dhe në është në shumë mirë. Po, edhe për fund, Alina? Si që tha Amra dhe Aldini, i përshëndesim të gjithë familjarët tonë, rethin shëqërosh që nga ka përkrahur, të klubit, dhe me thonë në shëqëri, në shkollë, sponsorët, trenerin gjithashtu për punën e ti të palodhshme që ka kontribuar në këtë klub. E përshëndesim gjithashtu edhe ne trajnerin tuaj të klubit të karates pra fati zotrin Arlind Huseini që është organizator, që ishte në fakt organizator edhe i turneut ndërkombëtar të karates Tetova Open 2022 që na mundsoi sot që ju të jeni pjesë e emisionit tonë, sigurisht për të folur për të gjitha këto aktivitete. Unë besoj që do e falenderoni edhe shoqërinë që edhe sot ju ka përkrahur këtu në emision, duke qenë sigurisht prapa kamerave për t'ju dhënë një motiv edhe një vullnet që ju të flisni sot për sukseset e juaja.
Atëherë unë ju falenderoj shumë se që sot ishi pjesë e emisionit. Ju dëshiroj shumë shumë suksese. Të arrini më shumë suksese se sa ato shembujt tuaj që i kishi të sportistëve dhe uroj që në të ardhmen të jeni sërish pjesë e emisioneve tona, po me suksese edhe më të mëdha padyshim. Faleminderit shumë për ftesën, sidomos që jemi sot këtu me ju. Shpresojmë që të vim përsëri dhe me suksese ende më të mëdha. Sigurisht, urojmë shumë edhe ne që ju të keni dhe suksese më të mëdha në këtë drejtim, duke mos haruar dhe mësimet në shkollë, apo jo? Po. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Të nderuar shikues, ishte pra kjo pjesa me tutuarit e ditës edhe për sot. Vazhdojmë të shoqërohemi bashkë, rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit.